Të dashur qendrestar, shumë mirë tha kolegu Alizoti. Është koha e aksionit dhe e përballjes dhëm për dhëm. Sepse për fat të keq, të gjitha rrugët dhe alternativat e tjera janë ezauruar. Veri flakën që ta marrë vesh Erjon Velia, që flaka do t'i shkojë në zyrë, që flaka do t'i shkojë në shtëpi, që bashkë me diktatorin të krye ministria, jo me breg në përkëmb, si shta aktori ndërruar me Dimarka, por Cullak nuk do t'a lejë as të largohet nga Shqipëria, sepse ndëshkimin që ju e kini përcaktuar për të dhe për të vëmjen e bashkisë Tiranës, ai do t'a marrë në mënyrën më shëmbullore, pa mëshirë, për çdo shtëpi që ka shëmbur dhe për çdo taks që ka vjedhur, që edhe sot është duke vjedhur dhe duke shëtitur me taksat tuaja. Kam ftesë për mira e mira familje që sot me zi e shtyn muajin dhe që ky institucion i ka përjashtuar jo vetëm nga ndihma ekonomike, por edhe nga i drejta për të përfituar banesë sociale. Sepse ky sekt antikom, antifamilje dhe antivlerë pas ka shtuar dhe një kriter të ri, orientimin seksual. Nuk ka rëndësi sa i varfër je, nuk ka rëndësi nëse ke mundësi të shtysh muajin me pensionin mizerabël që merë. Për këtë nuk ka rëndësi nëse ti nuk ke mundësi të ushesh fëmijët, por vetëm orientimi seksual. Pra ky përfaqësues i internacionale së surrogacisë, ky hajdut, ky grabiçar, ky maskara, ky duhet të marrë një ndëshkim shëmbullor dhe boll do që më goma para bashkisë, por t'i vem flakën Erjon Velis, sepse koha ka mbaruar. Faleminderit.